Qeveria japoneze do të investoj përsëri në parkun kombëtar Divjaka Karavasta. Lajmi u bë i ditur gjatë një takimi që ministri Blendi Klosi zhvilloi me ministrin japonez të mjedisit Minoru Kyushi. Besoj që kemi gjetur dakordsinë për fondet e rëndësishme në konservimin e lagunës Karavastas dhe besoj do të jemi të shpejtë në paraqitjen e projekteve të plota, të cilët do të bëjnë të mundur që implementimi këtyre fondeve të jetë në një kohë rekord. Ministri japonez i mjedisit u shprehi kënaqur nga ky takim i realizuar në parkun kombëtar të Divja Karavastas, sipas tij një zonë me vlera të jashtëzakonshme natyrore. Gjithashtu jam shumë i kënaqur të konstatoj që përmes ndihmës së agjencisë japoneze për bashkëpunim ndërkombëtar JICA, ne kemi zhvilluar një projekt në zonën e Divja Karavastas ku kemi ndërtuar një plan menaxhimi të parkut kombëtar. Thash atij që e mirpresim Shqipërinë që të vërë në zbatim eksperiencën tonë shumë vjeçare në mbrojtjen e mjedisit. Ashtu i premtova ministrit Klosi që ne do ta mbështesim më tepër zhvillimin e qëndrueshëm në parkun kombëtar të Divja Karavastas. Hapja dhe mbajtja e kanalit të komunikimit midis lagunës dhe detit do të zgjidhë problemin e ujkëmbimit si kusht kryesor për oksigjenimin e lagunës. Ngritja e një sistemi monitorimi në zonë që lidhet me parametrat e ujit dhe ato të biodiversitetit, si dhe zgjidhjen e problemit të peshkimit në lagunë, si një nga problemet kryesore të mjedisit që ka shkaktuar ulje të biodiversitetit dhe kërcënim për pelikanin.